Notarët e ekipit të Vllaznisë të drejtuar nga treneri Kol Shiroka ishin pjesëmarrës në garat e kampionatit kombëtar të organizuar nga Federata Shqiptare Notit në pishinat e kryeqytetit. Tet notar ishin garuesit e ekipit Kuqe Blu, që konkuruan në disiplinat përkatëse për kategorinë e të rinjve dhe të rriturve. Figurën më të mirë sportive nga ekipi Vllaznisë ka bërë Uerda Jahaj, e cila u shpall kampione në garën e saj të preferuar në 800 metra stili lirë. Notarja Shkodrane u cilësua nga organizatorët si një ndër më të mirat e krejt aktivitetit dhe për faktin se ajo është vetëm 13 vjeç dhe konkuron ndenjësisht në kategorinë të rriturve, madje duke i sfiduar të gjithë me fitimin e vendit të parë. Jahja ishte më e mira edhe në garën e maratonës të zhvilluar më herët në Sarandë. Krahas Uerda Jahajt në pikëzimin e ekipit të Vllaznisë për femra, që rënditi treti në klasifikimin ekipor, si dhe për meshkuj në vendin e katërt, kontribuan edhe notarët e tjerë të Vllaznisë në garat 100 metra stili lir, gara e stafetës 4x50, miks për femra dhe 4x100 metra stili lir, 4x100 metra miks. Për sportin deri në mbyllje të vitit janë për të zhvilluar edhe dy aktivitete. Javën e ardhshme Vllaznia do të marrë pjesë në turneun ballkanik që zhvillohet në Maqedoni, si dhe më pas gjatë muajit dhjetor Kupa Claudio Meçe që zhvillohet në Durrës.